Gjukata e Tiranës ka dhënë masën e sigurisë Burg pa afat për 29 vjeçarin Hysem Biba, i cili mbrëmjen e sahanës hodhi nga kati 4, 4 i maternitetit fushën e tij vetëm 3 ditësh. Mbi të rëndon akuza e vrasjes në rrethana cilësuese. Prokuroria kërkoi masën e arrestit Burg pa afat, ndërsa avokati mbrojtës ka pretenduar se si klienti i tij vuan prej kohësh nga probleme mendore dhe për këtë ai zotron dokumente zyrtare të cilat do t'ia paraqesë gjykatës. Në seancën që zgjati vetëm pak minuta, përfaqësuesi prokurorisë Dekleroj se ka prova për autorsin e krimit, fakt të cilin e ka pranuar edhe Hysen Biba. Nga burime pran uniformave blu, bëjt e ditur se Biba ka pranuar për para prokurorve, se prej kohësht ka pasur konflikte të ashpra me bashkëshorten, pas e vazhdemisht kishte dyshime në biacin e foshnjës. Madje e musohet e jetë shprejur se e hodhe fëmijen për i natë gruas. Ndërko, burime pranë policisë të tiranës pojnë se kanë përpiluar dosje në ngarkim të 29 vjeqarit, me akuzën e vrasjes në rëthana cilësuese, akuzë që mund të dërgoj pas hekurave të burgut nga 20 dheri dhe në burgim të përjeqëm. Nuk preja shohet mundësie që për rastin në fjalë, përkurëria të kërkojë edhe një vlerësim të gjendisë të tipë si qike.